Ajo është, e kam bajtë 2 vjetë në shpinë e saj, Zotin Rama, dhe nuk e priste kur nga Zotin Rama që t'i bënde këtë pavesi. Kush ka bajtë 2 vjetë ministre? Kush ka bajtë 2 vjetë? Ama tjetë përë, për. Këto në thoi që në fillim. Këto si di asë njëri. Këtë kush ka bajtë... Kjo është e vërtetuar. Ishë ministrë e kulturës ka bajtë 2 vjetë. Êshtë e vërtetuar. Edi Rama në shpinë. Dhe Zotin Spartak... Esë do në vitë, do në fillojë vitë. Jo, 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 është... Me gjyqe. Ku, në Paris apo në Tiranë? Në Paris. Në Paris. Ka pas shpitë mirë aty Mirela? Jo, Mirela ka qenë me një program të që embulonte, i shoqi ka qenë në BBC, ajo ka qenë në Paris me program, se atje ka, apo thoi se atje ka prirë. Nuk të lëmë të vazhdojsh, ti e konfirmonte, jo? Jo, nuk e kam se informacion shumë. Aso se. Mirela, si nuk kanë dhe 2 vjetë? Do që të vazhdojmë të tek. Kanë dëgjuar. E njëri Begea, po. Jo, jo, absolutisht. Në ato vide bëjt fjallë. Tek Mirela Kumbari. Në fillim ka qenë të Mirela, në kohën më të vështira, ka qenë indihmuar, investetur, tek kushirë ati Mirela Kumbaro. Se ka kushuri Kumbaro? Mirela ka baban nga Livova, ndërsa nënë e ka nga Vunoj. Pra nga nënë e Mirela Kumbaros, ka kushurë, ka farefisni Rama. Ka një lidhje. E me, të pak në kandidu ke shpia saj, si mardhën e kushurire. Kushurire. Për në ngrive gjakun, në shëqyqe në e sërëvën. Këtë jeshtë i qëtë.